Shikos të nderuar, përshëndetje nga studio të televizionit të UTA, mirë se të takojmë në emisionin në Fokus. Vjen me temën e radhës ku këtë mbrëmje, pra këtë të mërkur, do të shtjellojmë një temë të radhës e cila është mjaft aktuale. Bëhet fjalë për një projekt apo një sër projekte shëmbrënda një projekti madhor, të themi kështu, që ka të bëjë me ujësjellsin dhe kanalizimin. Një projekt i cili në vetë mban 25 milion euro, por në fakt këto ditë është duke u përshfalur mjaft për këtë për realizimin e ti, i cili mund të të rrezikoj edhe të dështoj në tërsi. Për të diskutuar në këtë temë, kemi tëftuar zotrin Azif Cungun, i cili ishte edhe njën nga themeluosit e kësa ideje që në postin tuaj si ish kryetari Komunës Ulqini. Zotri Cungu, mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin Fokus të televizionit e UTA. Mirë mbrëma, falenderoj për ftesë. Faleminderit që e ndat kohën që të shtjellojmë një temë jashtëzakonisht të rëndësishme, e cila këto ditë ka bërë mjaft të bujë në opinion. Ju jeni drejtuar edhe përmes një konference për shtyp para disa ditësh dhe keni tentuar të shpjegoni edhe situatën e përgjithshme. Para se të kalojmë tek kjo situatë, unë do doja që të ndjekim edhe një historik shkurtimisht dhe pastaj do të na shpjegoni ndoshta më gjerësisht ju në detaje. Atëherë do të ndjekim historikun e kësaj çështje dhe rikthehemi në studio. Dy projektet madhore me vlerë të përbashkët rreth 25 milion euro, njëri në ujësjellës dhe tjetri në kanalizimin e pesë lagjeve të qytetit, kanë pësuar vonesa serioze në realizimin e tyre. Këto vonesa për arsye të ndryshme, të cilët variojnë nga ato teknike e deri të ndoshta edhe politike, kanë bërë që grejs periudha 5 vjeçare gjatë së cilës ato duhej të përfundonin, të kaloj pa filluar asnjë punim. Këto projekte janë kredin nga Banka Gjermane, KFV dhe jo Evropiane për zhvillim, të cilet kanë zënë fill që prej vitit 2013, me marrëveshjet e para të iniciuara në vitin 2015, por që prej asaj kohe shumë pak është lëvizur, kurse këset e para vinë për pagesë gjatë këtij viti. Kjo do të thotë se Komuna Ulqinit duhet të fillojë me kthimin e kredive, pa filluar fare punimet në realizimin e projekteve. Nëse i përket projektit më të vogël, aty prej 5 milion euro në kanalizimin e 5 lagjeve të qytetit, Bratic, Malibar, Totosh, Kodra dhe Fush të Ulqinit, pjesa teknike ka përfunduar dhe në shtator të vitit të kaluar, u nënshkrua dhe kontrata për kryerjen e punimeve, të cilët do t'i bëjë kompania italiane Spiga. Megjithatë, edhe pse punimet duhej të fillonin në tetor, ata u zvarriten, kurse me fillimin e pandemisë së koronavirusit u ndërpren komplet dhe tani presin kohë më të mira. Problemet e madh paraqet investimi në ujësjellës prej 20 milion euro i cili duhet të shërbente për rikonstruktimin e plot të ujësjellësit dhe krijimin e kushteve për furnizim me ujë pa pengesa në të gjitha zonët e komunës së Ulqinit. Kjo do të ndikonte që Ulqini nga ana infrastrukturore të krijonte kushtet për zhvillimin e mëtejshëm si destinacion turistik. Por prej fillimit, projekti u përball me pengesa dhe zvarritje që çuan në vonesë gati 5 vjeçare, gjatë së cilës ai duhet të kishte përfunduar. Problemet e madhë përben edhe fakti se kjo vonesë mund të çojë edhe në penalizime financiare për Komunën e Ulqinit, nëse deri në fund të vitit nuk arrihet të lëvrohet pjesa pare kredisë. Rikthehemi, shikues të nderuar, kështu në studio, ndoqët shkurtimisht një pjesë të asaj historie të krijuar që nga viti 2013, ashtu siç patet rast të dëgjoni. Zotri Cungu, një zënafillë jashtëzakonisht nga vitet e 2013-s, ju ishit edhe një ideator i tërë kësaj. Ku qëndron zënafilla dhe ideja, pse pikërisht ky projekt për ujësjellës dhe kanalizim? Edhe njëherë ju falenderoj që më keni ftu, se është edhe mundësi që qytetarëve të ju shpjegohen disa detale në lidhje me investimet madhore në nivel të Komunës Ulqinit. Kështu që unë kur erdha në postin e kryetarit në fund të vitit 2011, unë gjetë një situatë shumë të vështirë, e dinë e ju, e dinë të gjithë qytetarit, kështu që Komuna ka qenë pa mjete financiare, ka qenë pa fonde, me një numër shumë të matë të punësuarsh, ndërmare publike ishin edhe atjeri ishin para falimentimit, kështu që të gjithë qytetarët ishin shumë të brengosun dhe kishin një prishmëri të madhe që të banë disa ndryshime. Edhe sigurisht se është dashur që të
fillohet nga së pari tek burimet e mjeteve financiare që për të parapa investime kapitale të cilat janë strategjike. Edhe normalisht se në rend të parë është infrastruktura, aja është furnizimi me ujë të pishëm, është kanalizimi, janë rrugët, është ndërçimi e të tjera. Kështu që ne kemi kontaktuar një numër të madh, domethënë partnerësh potencial, kemi shikuar prej ku janë duke tërhek mjetë komunat tjera bregdetare, kështu që kena kontaktuar Bankën Europiane për investime, kena kontaktuar EBRD-n, kena kontaktuar Bankën Gjermane për zhvillim, UNDP-n, Rockefeller, kena kontaktuar me zyren e Bashkimit Europian në Podgoricë dhe kena kërku ndihmë që të na ndihmojnë që edhe na ndërgadar të inkuadrohen pra në projektet zhvillimore. Dhe mi thanë të drejtën, më kam qenë shumë i kënaqur kur kena arritë që Gjermant, pra përfaqësues të Degut, Degu është agjencia shtetënore gjermane, cila merret me projekte madhore, që në brenda vetit kanë edhe Bankën Gjermane për zhvillim. Edhe ne kena bindur ato që të financojnë ulqin, duke njoftuar ato me mundësi tona, me potenciale tona, edhe me atë se çka kena pasë dikur prej turizmit. Dhe normalisht se atëherën fillimi ka qenë që të sigurohen dikur edhe 7 milion euro që nuk ishin të mjaftueshëm. Në së pari, kena arritë marrëveshje me to edhe është dashur që të përgatitet një studim i fizibilitetit i cili ka kushtuar dikur edhe 500 mijë euro. Normalisht KfW Banka e ka financuar këtë, domethënë, falas, edhe në bazë të saj ato janë parapa mjetet për rregullimin e komunës së Ulqinit, pra për furnizim me ujë të pishëm e komplet me kanalizim. Dhe ajo është e parapamur pra në tri faza, ku janë të parapamur në mjetë të shumë të mdha. Edhe normalisht se është dashi të fillohet prej fazës së parë, edhe që të punohet projektet. Do thotë që faza e fizibilitetit është kryer që në cilin vit? Faza fizibilitetit ka fillu që në vitin 2012. Për me shfrytzu mjetët e Bankës Gjermane, ka e vesë, Qeveria Malit Zi ka themelu një agjensi, cilë quhet Vodacom, edhe ato kanë ekspertët e tyre të cilët përcjellin të gjitha fazat e përgatitjes për këto projekte. Dhe me thanë, që prej momentit kur siguruan mjetet financiare, deri të përgatitja e studimit të fizibilitetit, atjer përgatitja projekteve, revidimit tyre, hapjet të ndereve, edhe definitivisht deri të realizimi saj. Në më thanë, është dashi të antërsohen, nëse vetën komuna Ulqinit ishte pa antërsu në këtë pjesë. Të gjitha komunat tjera kanë tërhek deri në atë moment 270 milion euro. Vetën komuna Ulqinit ka me të pa tërhek mjetë. Dhe na kena arritë faktikisht që të kapim fazën e 5. Kjo bëhet fjalë për të Vodacomi? Kjo është, dhe më thanë, tek Vodacomi. Me Vodacom së bashku, ku komuna Ulqinit ka obligim që ato t'i pagoj diku rrëth 80.000 euro, 90.000 euro, nuk di sa për të gjitha këto shërbime që i bajnë, dhe më thanë, për përcjellën e këtyne projekteve. Edhe në së bashku me Vodacom, në kena rritë që të bindim pra Gjermanit që duen këto mjete. Edhe atër ka shku faza parë, përgatitja e studimit të fizibilitetit, që e ka ba një kompani Gjermane, prej Saarbrücken, Dahlem, që e të jo kompani, edhe ku ka parapa, dhe më thanë, të gjitha mjetet. Kjo ka qenë një pjesë, dhe me thanë, kjo ka të baj me përfunizim me ujtë pishëm edhe pjesërish për kanalizim. Kurse pjesët tjetër ashtë, kjo shkone për agjensin Prokon, kjo është gjithashtu agjensi e qeverisë u Malit të Zi, edhe ato për cilin realizimin e mjetët për Bankës Europiane për investime. Kjo është investimi posaçëm, ku ka të baj me kanalizim vetëm, pra për këta këtë njësit, për si e të shma flasim, është në pytje Bratica, Mali Barto Toshi dhe me thanë Kodrat, dhe me thanë kjo pjesë. Por kjo me realizimin e këti investimi, kjo shkone në përfush të Ulqinit, kështu që e përfshin edhe këtë zonë. A janë bërë ndoshta edhe studime në të gjitha këto faza edhe lidhur me rreshtjet atmosferike? Sepse ato kanë një lidhë shmeri. Komplet këtu jashtë e parapamu që të përfundimisht të regulohen problemi, dhe më thanë, me ujrat të zeza, me ujrat atmosferike, edhe me furnizim me ujtë pishë. Na, së pari, kena angazhu prej agjensisë holandese PAM, kena organizu një eksperti, cili ka qenë 3 javë ditë në Ulqin, edhe a i ka studiu komplet situatën në komunë të Ulqinit, edhe i ka
Ba, propozimet e tia, me të cilët atëna së bashku me Gjerman, i kena, dhe më thanë, i kena dhanë që të përgatitën të gjitha këto projekte. Dhe më thanë, qëllimi ka qenë që të vider të këmjetet, edhe atëherë vërsisht se si shkojnë, dhe më thanë, realizimi i këtyre projekteve, atëherë është mundësie që edhe vazhdimisht të tërhiqen mjete tjera. Se ato që i bajnë këto investime, Banka Evropiane për investime, edhe KfW Banka, ata shikojnë edhe sa është potenciali e një komune, që mundet nesër edhe për mi këthy, edhe që tjetë pra, dhe më thanë, e qëndrushëm, dhe më thanë, kë investim. Me këtë investim është e parapamun që komuna Ulqinit mos të ketë, dhe më thanë, problem me furnizim ujë të pishëm, dhe më thanë, për disa dekada, edhe me funksionim të kanalizimit. Këtu është e përfshimu... Në gjithë doja t'ju pyesja çfarë do të zgjidhshin të gjitha këto projekte? Komplet furnizimin me ujë të pishëm. Dhe më thanë, duke fillu prej Kalas, Kruçit, Limanit, Shtojit, Gjeraneve, Bazeni i Brajshës, gjitha këto janë të përfshimu, dhe më thanë, mërën. Dhe më thanë, në lidhë me furnizim e ujë të pishëm. Ndrimi i tubacioneve, akoma ka në Ulqin ka tubacione që janë kancerogene, që duhen, me do mos duhen që të ndrohen. Komuna Ulqinit ka humbje të madhe të ujit, ujit të pishëm, pësa është sistem shumë i vjetruar, është sistem 60 vjeçar, është sistem shumë i vjetër. Dhe më thanë, humbje të shkojnë, ato janë shifra maramense, mbi 80% kena humbje dhe më thanë të ujit. Për atë arsye, është e domosdoshme që të punohet në këtë sistem. Edhe pa përgatitjen, pa realizimin e këtij sistemit, nuk mund që të ketë të zhvillimi. As një fjalë ekonomie, e jo që të flasim pra për turizëm, që është e domosdoshme që të kenë, domethënë, edhe kanalizimin edhe ujësjellësin. Kurse sa, për këtë kanalizimit, i përmenda këto katër njësitë që janë të parapamuna, atëherë fushën e Ulqinit, edhe këto direkt do të ndikojnë edhe në rregullimin pjesërisht të Porta Milenis, ku është e para pamë diku, me këto investime diku rrëth 50% që të realizohet. Janë të para pamë në dy rezervuar të mdhenjë, pra në Gjerana, prej 12.000 m3, edhe që të ketë furnizim dual, edhe prej usjesit regional, por edhe prej burimeve tonë, dhe më thanë të komunës Ulqinit, Lisna, Bori, Mila, dhe më thanë të gjitha ato burime të sjeti ka komuna Ulqinit. Po që fatë keqisht në këto momente vetëm flasim për to, sepse çdo gjë është akoma dikun në letër. Apo janë të shënuara së paku në letër të dim që janë të kryera kështu si studim? Këto janë të gjitha të krymuna. 58 projekte janë të kryme, dhe më thanë, me KfW Bank, edhe ato janë të gatshme, dhe më thanë, për realizim. Edhe projekte tjetër që është. Po, këto janë pytjet kryesore, saj përket kanalizimit, dhe më thanë, të fillon pra prej investimit të parë. Kjo është dashi të filloj me 14 etorë. Dhe më thanë, tenderia shkryj, të cilit vit? Të vitit të kaluar. 2019. Me 14 torë të vitit 2019, edhe është për e pamu që të përfundohet mrenë 365 ditëve. Dhe më thanë, kjo është, këto janë në fatet të cilët janë caktumëra. Kjo është, dhe më thanë, tenderë në dërkomtar, e ka fitu një firmë italiane, edhe ato kanë, dhe më thanë, mrenë një vitit. Eksperimet janë përfundu, mjetet janë siguru prej qeverisë u malit të zi, procesi eksperimet është përfundu, kontratat tjene në shkru, por investimi nuk ka fillu. Kurse investimi i dytë, dhe më thaë, primetit të KfW-s, kë është dashtë të nderi të përfund, deri në fund të vitit të kaluar. është dashtë të nderi që të përfundohet, edhe të zgjidhet, dhe më thaë, në fërtusi më i mirë, që të fillojnë punët pra gjatë këti viti. Për fatë të keqë, kjo procedurë e përgatitjeve të dokumentacionit, ka zjatë shumë dhe ka ngecje, edhe tash hymë në një zonë gri, ku ka probleme një për fillimin e tyne, edhe ka mundësi që edhe të penaltohet pra komuna Ulqinit, në që ose nuk do të parashifen, si që jena juftu, se unë nuk e kam ditë, se ka qenë edhe një shkes për e Ministrisë e Financeve, që duen që të parashifen 2.6 milion euro me bugjetin e vitit 2020, për ndryshe, atëherë do të kena pasoja me mundësin e shvëtësimit të ty mirë njëtë, ku faktikisht jena duke përnu të i përgatit të 7 vite. Kjo është andra e gjithë qytetarëve komunës Ulqinit, që të regulohet Bratice, të regulohet Porta Milena, edhe mos kena
probleme me furnizimin. Atëherë, duke pasur parasysh se ishit edhe kryetar në dy mandate, do thotë në qoftë se ka filluar në 2013-ën, atëherë ju si kryetar ishit në dy pjesërisht në dy mandate. Pse vononi tërë këtë dokumentacion kaq shumë, sepse flasim për 7 vite me resht. Dhe thoni që është munges apo vonese dokumentacioneve për të plotësuar apo për të dalë në tender. Ku qëndroni tërë këtë problem apo misteri i realizimit të tendereve, sepse të gjitha përmes tendereve janë, por gjithmonë ngecët dhe sherri gjendet tek tenderi. Normalisht një është dashje të vihe deri tek to burime, edhe që të kontraktohen, të fillojnë të bëhen përgatitjet, edhe atëherë të fillojnë edhe realizimi i këtyre projekteve. Edhe grejs periudha është parapamun pikrisht për përgatitjen e dokumentacioneve edhe për fillimin dhe realizimin e kësaj. Kështu që 5 vite janë të mjaftueshme që këto investime, domethënë, që të bëhen. Edhe këto para 2 vitesh faktikisht kanë qenë gati të përfunduara, tash faktikisht ne duhet që të merrena me pasojat e tyre, se këto janë baza kryesore për zhvillim të ekonomisë edhe zhvillim të turizmit. Këto janë dash direkta që të jenë të përfunduara. Kena pas dhe paralelisht na kena shku që të punojmë edhe në faza tjera të zhvillimit të komunës së Ulqinit, se për me tërhek mjetet kreditore mundet që të bindet një bank, edhe ato të besojnë, derisa të fillojnë pra realizimi tyne. Në qo se realizimi atyre mjetetve do tjetë në regull, atyre të janë gashëm që të ndihmojnë ma tutje, por duhet që të përgatitet ekonomia e një komune që të ketë potencial që ato mjetet për me i këthy. Edhe ta shkenar në pozit, mjetet nuk janë mjetet janë të siguruara, nuk janë të përdoruara, ato rrinë edhe presin. Tash e kena për shembull situatën në lidhje me këto mjetet, do të thënë 20 milion euro. Në vërtetë, në ato 20 milion euro janë 2 milion euro janë grant. Ato janë mjete falas, të cilët janë dhënë për projekte. Për projektim që i ka dhënë Banka Gjermane, edhe mbetën kredi, do të thënë për 18 milion euro. Do të thënë kështu ato japin stimulime të ndryshme që për me ndihmu zhvillimin e këtyre shteteve që janë pra të pa zhvilluar. Dhe tash duhen që këto investime të fillojnë, të përfundohen edhe atëherë grejs në qoftë se arrihet prej grejs periudhës që të shfrytëzohet edhe një periudhë ku mos të paguan pra dhe më thanë anuitetit, atëherë është e dobishme për atë komunë. Por në ndërkohë do që të formohet baza fort ekonomike, që të ketë mundësi komuna për me këthy ato kredi. Në qohë se këto mjetës janë mjaftueshme, atje shkohet e në fazët tjera dërnë nga dalë, ashtu si që është e para pamon. Gjatë mandatit tuaj në përfundim, pasi që jeni duke thënë se po thoi se të gjitha ishin gati para 2 vitesh, qka ka mbetur e pa përfunduar dhe a mund të jetë diçka që e zvarrit këtë periudhën këndej? Dëgjoni, kjo është me faza. Kur kryet projekti, atëherë duhet me fillu ekspropriimi, duhet me përgatit elaboratin për ekspropriim. Për investimin e parë, për kanalizim, ato ka qenë i krymun plotësisht me gjitha, në më thanë, edhe me ekspropriim, kur isha pra une në atë periudhë. Kurse për këtë projektin e dytë, në më thanë, për këto 20 milion euro, këtu akoma s'ka fillu ekspropriimi. Dhe a fati deri kur është për këta 20? Për me ba ekspropriimin, duhet, në më thanë, me qenë projektet e përfundumuna, saktohen, dhe me thanë, vizat, trasat, se kejt duhet me shku ujësiesi e kanalizimi, në për prona të kuj, edhe atjeren për se cilit përnar, thiret edhe fillen procesi, pra, dhe me thanë, ku bjen vendimet, edhe atjeren vjen deri tek marveshe në lidhe me te. Masu pari komunë në shpal interesin e përgjithshëm, dhe me thanë, për me punu atë pjesët të, sigurohen mjetet duhet të jenë të qituna në një gjirologari të veçantë, edhe atjeren mund që të filloj pra ekspropriimi. Akoma nuk janë këto të sigurumën, dhe më thaj nuk ka fillu akoma ekspropriimi. Për e tërsyë, edhe unë kam grit alarm, kam thanë se në qo se është vënu deri tash, edhe në qo se do të vënuat pra me këtë tempo, atjeren e do të kena shumë probleme edhe ma tutje. Më thaj duhet që të bëhat ekspropriimi. Por ka njerën ka edhe mirëkuptim për i bankës, ato thojnë dash, le të fillojnë këto faza tjera, po krymë në tenderin
në lidhje me këtë investim, e ekspropriimin le të bëhet dal nga dal. Por edhe aja, përsëri, jena vonë. Dhe më thanë, kena problemi është evident. Pa tjetër, në fakt këtë projekt sot rrezikohet nga disa vështrime, por rrezikon qytetarët të gjithnjë të komunës së Ulqinit, sepse ata në fakt do t'i paguajnë të gjitha këto penalti të cilat ndodhin, sepse përveç që humbasin një investim të tillë, siç është ujësielësi dhe kanalizimi që pritet më vjet të tëra, edhe nga ana e ministrisë është dhënë, pra siç e thatë edhe pak më herët, është dhënë një vërejtje e cila do të thotë mund të vijë deri tek penaltia prej 2.5 milion euro. Ne lidhur me këtë çështje, kemi marrë edhe disa opinionin e disa qytetarëve, kështu që ndoshta do të doja të shohim tani se çfarë thonë qytetarët lidhur me këtë problemacion dhe pastaj do të rikthehemi në studio, sepse vërtet është një problem jashtëzakonisht i madh dhe qytetarët e ndjejnë më së shumti. Atëherë do t'i ndjekim qytetarët dhe rikthehemi. A jeni të njoftuar se në logjën tuaj duhet të ndërtohet rrjeti kanalizimit me vlerë prej 5 milion euro? Jemi të njoftuar, si mas informatave tona që kemi, dhe më thanë, ai projekt deri tani do t'ishte i përfunduar, po ja pra që ende s'ka fillu, më mërmendja ishte edhe afati fundit dhe koha fundit, sa jena të informu mund që ai të filloj, pasi që ekziston edhe mundësia që ky projekt edhe t'hupet, edhe kjo shance madhe për Ulqinin t'hupet, shpresojmë që të fillojnë, sepse ky projekt i shumë më rëndësi për gjithë Ulqinin, e posaçërisht për lagjën tonë, e cila dita ditës është duke u rritur. A keni njohuri se pse ka ardhur deri te kjo vonesë dhe kush mund të jetë përgjegjësi? Njohuri për vonesën nuk kemi, por mendoj se qeveria lokale do të jetë e vetmja që është fajtore për këtë punë, më mërmendje se ekziston në një problem tjetër, veç dëshira atyne, shtu që ishala Zoti ju qënë më në kryo dhe nisin mënojnë pak për këtë popull dhe për këta njerë, sepse nevojet e këti komuniteti janë shumë maja. Sa rëndësi ka realizimi këti projekti, do të dërtimi i kanalizimit për lagjën tuaj dhe juve personalisht? Po çdo ndërtim është i mirë, dhe më thanë, sidomos projekti për kanalizim i herë nuk ishë kjo se ishë vesh për lagjën tonë, kjo ishë për komplet qytetin, mendoj që do t'hekin problemet mlaja, sepse këtu pëjshih një dhe vetë objekte dita ditës veç shtohen edhe nuk e kam qarë si do të funksionoj kja me këta objekte me gropa septike, po Zoti e bafë mirë, nuk po thëmë jam optimist që diçka duhet me nisë dikush me ashtu, pasi thëmë që ishë koha fundi që pushteti lokal diçka të punoj në këtë lagje, tu për momentin problemet janë shumë të mlaja, por nuk di, mendoj që është e kotë që të flasim, sepse shihet që nuk ekziston asnjë vullnet i mirë që dikush nisë të punoj diçka për këtë lagje. Do të rikushtrim, një faleminderit për intervistën. Faleminderit dhe juve. A keni njohuri se në Ulqin tani duhet të kishte filluar projekti për rekonstruktimin e ujësielësit me vlerë rreth 20 milion euro, i cili do të zgjidhte të gjithë problemet me ujë të qytetit? E kena njoftuar, por dhe tani kur gjë hiç. Tash 3 vite, 4 kemi si jemi pa ujë, pa nuk kemi ujë në pinë në orën mëngjesit dhe në orët e darkës të ka ora 10-11 natës. Fillimi i punimeve po vonohet që gati 5 vite dhe kredia rrezikon të kthehet në penalizim për buxhetin e Ulqinit. Si e vlerësoni vonesën dhe kush duhet të mbajë përgjegjësi për këtë? Vonesa është katastrofë, por nuk di kush mbaj përgjegjësi. Më tepër si jam njoftuar mund, por është katastrofë është për ujësias. Shumë katastrofë. Në lagjën e juaj, a ka probleme me furnizimin me ujë dhe kur shfaqen këto probleme? Para 2-3 muajve, para si përdo në sezona, s'kemi ujë hiç, pinë orën të mëngjesit të herët dhe në orën të darkët e vonës nuk kemi ujë. Kjo është zicë që do të them më tepër. Ju faleminderit. Faleminderit juve. A jeni të njoftuar se në lagjën tuaj duhet të ndërtohet rrjeti kanalizimit me vlerë 5 milion euro?
Evo ovako kao što vidite, kao što moramo svi da se kupimo, da to radimo, da pokrivamo, da izvinete od septičke jame, vuče čitava septička jama, sve nije to pod nos. Sve se to očistilo bagerima, sad se sve očistilo bagerima, nismo mogli da dišemo. A keni njuhori se pse ka ardhur deri te kjo vënes dhe kush mund të jetë përgjegjësi. A odavno svi viču dolazi, sad dolazi opet, isto tako nije dolazilo i ovaj, no ne mogu. Asfalt, tako su i asfalt isto vikali sad opet, pa smo borali mi višu polovinu da plaćamo kao komšije, kao svi zajedno. Znači ista situacija i za to bila, ista i za ovo. Sa rëndësi ka realizimi këti projekti për lagjën tuaj dhe juve personalisht? Pa ja sad malo prije dreko da vele da je ovaj korona. Nije korona, jer da je bila korona, mi bismo bili svi ovođe, koliko nas vidiš kuća, bismo pocrkavali. Znači nema, to je bilo, ne daj Bože. Sa svake strane počneš od bratice, čitava smeće kroz nas tu prolazi. Nije ovo prvi put, no nije isto voda u kuću ulazila prije četiri godine. Bila sam ja na Teutu isto. I rekli su da došli su, gledali, napisali, nikome nije ni pozva, niti ne pita ni za što. Eto toliko. Hvala vam. Spori za tri posljednji pomje shumë bukur pri këti vendit ko jemi. Më tregoni, si qëndronë punën në rjetin e kanalizimit në lagjën e juaj. A jeni të njoftuar se këtu ka për mund ndërtu me vlerë për 5 milion euro rjeti kanalizimit? Përshëndetje pika parë, e dyta, për këtë rjetin e kanalizimit nuk jemi njoftuar, por për shembull këtu, unë personal për vedi shpije eme nuk e ka, por disa kujsh i tjerë janë të lidhën me qytet, po me pa hira pa realizohet e që bëhet. Ky investim duhet të kishte përfunduar, që por deri tani akoma nuk kanë filluar punimet. Si e vlerëson ju këtë vonesë edhe që e dim që na tha që nuk ke një njohuri që ka më bën ndërtimi, por vonesat janë bë. Si është mendimi ju? Mendimi im është që inshallah sa më parë realizohet, e para, por e dyta shpresojmë ne jena mësu me premtime, me tonë hazionat, por në fakt, kësh realiteti, njëherë për njëherë, kur gjonsë s'ka dishka. Sa rëndësi ka realizimi i këti projekti, pra më ndërtu një rjetë i kanalizimit për lagjën tuaj dhe juve personalisht? Për këtë lagjë dhe mu personalisht, ka shumë rëndësi të madhe, dhe kishte kënë puna ma mirë me e bon qyteti ju nëse komuna, se për e mëndë jena shumë keq me këtë plan, të shë si vazhdan puna së mëj me ditë. Më tregonin lagjën e juj, a ka probleme furnizim me uj dhe kur shfaqen këto probleme? Lagjën e unë kjo mali bardhë është deritesh është shumë mirë, por se ne jena të lidhën me pjesën e salqit nëllë, por gjatë verës valla baja ke shumë herë dhe na analojnë ujnë, si dhe mas në sezorë, në nuk është si mamë të rista këtu, por për punë personale, për shpi, na duhet ujnë edhe gjithë kuj këtu. Më të regalë një gjë, fillimi i punimeve pavonohet për gati 5 vite, dhe kredia rezikon të kthehet në penalizim për bugjetin e ulqinit. Si e vlerësoni vonesën dhe kush duhet të mbaj përgjësi për këtë punë? Në, si thojnë, kja onë e jonë edhe ose ullësini, ne i në mësu me pritë dhe nuk është diçka qodi për me pritë, se tonë kohën presim, premtimet jonë, tonë e jonë, por se kur edhe si, ata i din ma mirë këta si janë funksion zhona, por unë më nëjë si kishtë me kënë puna ma mirë kja moralizu kja dhe është një vepër e mirë mu bo kja prej asaj shifër që e përmendëm më parë. Tash shpresojmë. Rregull, faleminderit.
Faleminderit edhe ju. Rikthehemi shikues të nderuar në studio, ishin këto opinionet e qytetarëve, fatkeqisht akoma flasim për furnizim të dobët të ujit, e madje edhe për dështim të ndoshta të një projekti madhori i cili do të rregullonte edhe ujësjellsin, por edhe kanalizimin i cili është një problem akut, duke filluar që nga Mulina e deri tek Porto Milena, aty ku vërtet shpërthen çdo gjë. Zotri Cungu, sa është normale e tërë kjo, duke u premtuar vite e vite me radhë nga të gjithë, por zgjidhje nuk ka akoma? Zgjidhjet janë, mjetet janë, projektet përfundumun të nderi për e tërsy, unë edhe kam majtë konferencë për media dhe kam fëtu të gjithë partnerë tonë, duke fillu prej Komunës Ulqinit, deri tek Ministrit përkatëse, Ministria Financeve, Ministria e Turizmit, partner tjerë ndërkomtar, Bankën KFV, le të marrin pjesë dhe le të shikojnë se çka është në pyetje. Gjithashtu ka ftuar edhe media që le të bëjnë presion në lidhje me të shohin se ku janë problemet. Na vazhdimisht kemi u marrë me pasojat të cilët janë prej këtyre. Do thënë furnizimi me ujë të pishëm ish numër 1. Na këtë kemi caktuar, janë plane strategjike edhe ku kuvendi ka vendosur që të hym në kredi me kushte siç e kanë marrë të gjitha komunat tjera. Kështu që këto janë probleme shumë të mëdha, këto duhet që të rregullohen sa më parë. Atëherë ku qëndrojnë problemet, pengesat reale? Pse nuk vjen deri tek realizimi i kësaj? Pasi që të gjitha ekzistojnë. Këto ku janë problemet reale? Pikërisht këtë unë jam duke vënë këtë pyetje. Pse nuk vjen deri tek realizimi? Kontrata është në shkrumun. Në shtator, fillimi është dashur të fillohet me 14 tetor. Vetëm për kanalizime. Edhe diçka tjetër. Aty janë të parapamun në afër 5 milion euro. Me tender do të shpenzohen diku rreth 3 milion e 400 mijë euro. Kështu që aty ka edhe mjete shtesë tjera të cilat munden që të fillohet më herë që të punohen projektet edhe për rrjetin sekundare, se kjo është vetëm rrjeta primare, mund që të punohen më herën. Kjo mjetet të cilat janë dhënë, ato janë të siguruara, janë në xhiro llogari të veçantë, edhe ato duan që të shpenzohen. Pse është nalë? Unë e bëj këtë apel se nuk jenë të njoftumën. Por atëherë, me qënë se jeni edhe pjesë e pushtetit, a janë këto probleme teknike apo politike? Mi thanë të drejtën, si kur të kishe pas votën pak ma tepër, dhe me thanë si subjekt politik, kishe mujt edhe për me dhanë përgjegje. Sa vota ke, aq ke edhe përgjegjësi edhe aq mund është për me ba. Unë nuk jam pozit që jam duke u theqë, dhe me thanë Komunën Ulqinit. Vetëm se unë një përgjegjësi shumë të madhe se këto mjetët të cilët janë përëpamuna, të sigurumuna, që unë e di se sa e në mundu në përmarë derit të këto mjetët. Nuk ka shletë për me binë në Gjermanit që për me dhanë 20 milion euro. A shumë fështirë. Ata gjitha i punojnë me transparentës, ata gjitha i punojnë, dhe me thanë, njërë të hapë, edhe i punojnë me ekspertë shumë të lartë. Ato bajnë investime në gjithë botën të këti lojë. Në shofin se sa investimet janë banë Shqipëri, pikërish për kanalizim dhe ujësjellës. Kurse na kena mbetë, na në vend që të jenë një shembul i mirë, edhe për të tjerët, na kena artë në pozitë që nuk dim se qka do të bëhet, a do të nalën dhe me thanë këto mjete edhe do të nejtë të rekë banka Gjermane ose banka Evropiane për investime. A është bërë ndo një inspekcion, apo ekipë inspekcionë dhe është të formohet dhe të bëhet pikrisht hulumtimi prej nga vijinë, të bëhet dhe një penalizim edhe i atyre të cilët janë të papërgjeshëm dhe kanë prurë situatën e Port Milenës aty ku është sot, sepse në fakt nuk mund të kalojmë shpesher rrugës nga të gjitha ato pasojat të cilët janë. Ato janë pasojat mund me qenë shumë atë dhaja, mund me qenë për infektimeve të ndryshme, por qka kene të bëjmë, kjo është realiteti jonë. Kjo është realiteti jonë. Në vazhdim, unë do doja, pasi që kjo është një problem i cili do të zgjedhët, si pas të gjitha gjasave, brenda për mbrenda komunës, dhe vetë shumë subjekte, dhe thot, e dënojnë
këtë, mirë po nga anë tjetër kemi edhe një deklarim të kryetarit të komunës, i cili thotë që nuk do të vijë deri tek penalizimi, sepse do të vazhdojnë punimet dhe këtu shkas mbetet akoma korona. Do të ndjekim tani deklaratën e kryetarit të komunës dhe të zotëri Omer Bajraktarit, i cili edhe bëri publike shkresën e ministrisë dhe pasaj rikthehemi në studio. Me të vërtet është një pytje shumë madhore për komunën e Ulqinit. Unë duhet të rikujtoj që në vitin 2015, në dhjetor të ati vit, është miratuar vendimi për kredin, apo të filloj realizimi i projektit me vlerë për 20 milion euro, që është në ujësielsin pothuajse të gjithë komunës e Ulqinit, edhe në disa zonat të reja, por edhe në fabrikën e përpunimit të ujrave të zeza. Pra është një projekt shumë me rëndësi për komunën e Ulqinit, për ardhmërinë e komunës e Ulqinit, për thithjen e investimeve të mëtejshëve, por me ardhjen në pushtet të koalicionit të madh, pra në vitin 2016, ky projekt pothuajse ka mbetur në vend, këtë e ka konfirmu pothuajse edhe ministri i financave, i cili në atë shkres thotë se komuna e Ulqinit pothuajse nuk është i bërë hapat e duar drejt realizimit të këtij projekt dhe projekti është në rrezik që të mos realizohet. Ata qartëzi e kanë thënë se nuk janë të detyruar të pagojnë më penale për komunën e Ulqinit dhe kërkojnë përgjigje nga komuna e Ulqinit ku në cilën fazë është projekti. Kjo letër ka qenë në vitin e kaluar, domethënë në gusht. Ne jemi pothuajse prapë në gusht, edhe nuk ka ndodhur asë kërgja. Personalisht si këshiltar në se cilin kolegium, në se cilin mbledhe, kam kërku informat qka ishtë duke ndodhë me investimin për 20 milion eurosh. Asë njëherë nuk kam fitu përgjigje, ne kemi formuar edhe komision ku antari i PDS-së është kryetari komisionit, i cili nuk ka majt asë një mbledhe e komisionit, detyra komisionit ka qenë të përcjellë këtë investim. Pra ne nuk kemi asë një informat, cila ishtë qeshtje, unë mëndaj se ishtë edhe qeshtje politike, edhe qeshtje profesionale. Asë njëri, asë tjetëri nuk është në rrezik. Procedura për këtë parin për i Bankës Investive Europiane, ku janë pytje 4 milion e 5 milion e euro, kontraktusi veç ka hynë në punë, në kohën e pandemisë ishtë në luhu, pastaj, sot, jem marrë vesh që ato të fidojnë sa ma parë me punu. Dhe më thonë, jem marrë vesh me supervizorin, me kontraktusin, edhe komuna si investitor. Kështu që nuk ka rrezik kur fare. Ndërsa për këtë dytin, i cili është 20 milion euro, prej KfW Bankës, qeveria, përsëri është garant, aty janë fazën përfundimtare, unë besoj që 2-3 muaj dhe në 3 muaj ka mu gjellë edhe kontraktori. Kështu që a ishtë një punë e malë për komunën e Ulqinit, ishtë pritë shumë, mirë po, gjithë të gjahë kemë debloku edhe në atë nërë që unë besoj që të investime shkojnë. Etër, ato që ka na masnese do të kemë një mledhe me unë, sekretari për financa, sekretari për ekonomi, do të shkojmë të ministri i financave edhe do të shqirojmë këtë punë. Dhe më thonë që mos në vinë ne rata e parë që të paguim lidhe me këte. Në lidhje me pengesat në realizimin e projektit dhe pasojat që ato kanë në komunën e Ulqinit, ne kontaktuam edhe sekretarin për veprimtari komunale Mustaf Gorana, i cili është dhantari komisionit për vlerësimin e procedurës së prokurimit publik, si dhe kryetarin e këtij komisioni Vaso Radović, por të cilët u përgjigjen se nuk mund të japin deklaratë pasi prokurimi publik për këtë projekt është në procedurë dhe atyre nuk u lejohet prononcimi për këtë problematikë deri në përfundim të procedurës. Sekretari për financa Sead Osmanović tha se gjithë kjo çështje nuk ka të bëjë me dikasterin e tij dhe se nuk mund të flasë për diçka që u takon sektorëve të tjerë. Sidoqoftë, edhe nëse problemet menjanohen dhe fillohet me realizimin e këtyre projekteve, grejs periudha tashmë është humbur dhe kjo vonesë do të rëndoj pikërisht mbi qytetarët e Ulqinit.
Ja pra rikthehemi shikues të nderuar kështu në studio, ndoqët edhe deklaratat të cilat patet mundësi nga kryetari i komunës, cili thotë se akoma ka shpresë se do të realizohen të gjitha këto, kurse nga ana e opozitës të rjekin vërejtjen, ashtu si që e thate edhe ju, që është një alarm për tërë këtë situatë. Cili është opinioni juaj? A mund të, në realitet të pritet që deri në fund të vitit të bëhet ajo që nuk është bërë më vitet e tëra? Kjo është masë e qartë. A mund të kemi ndë një shkop magjik? Kjo është masë e qartë. Unë tha që dhe ma heret pun të jendashtë të filloj me 14 tëtor për investimin për këto 4 njësit. 14 tëtor të vitit kaluar dhe të kryen për një vit. Dhe më than, ato akoma nuk kanë fillu. Dhe më than, nuk ka teori që kjo mundet që të përfundohet. Por shpresojmë që do të fillojnë. Kurse saj përket projekt tjetër, prej mjetëve të bankës Gjermane për zhvillim, ajo akoma nuk është përfundu tenderi. Tenderi ka qeni para pamu që të përfundohet deri në fund të vit të kalum. Nuk ka kry. Dhe më than, Allah nuk është zgjedh ofertusi i cili maj mirë prej tenderit. Allah nuk ka kry ekspëprimi. Kështu që nuk ka teori që mundet kjo për me fillu edhe për me ukry gjatë këti vitit. Atëherën duhet që të parashifën këto mjetët që i ka që ministria, me cilën shkresnë nuk e në qenë të njoftumën. Ato duhet që të shifën, duhet parashifën me rebalans të bugjetit për këtë vit. A mund që të parashifën ata. Kështu që unë besoj se kështë mase qartë, duhet që të shikot edhe të bahen për pjekje që me të vërtet edhe në që ose është vanu që të shikohet që të fillojnë sa ma parë. Problemi është edhe diku tjetër. Anuitetet në lidhje me këtë, me të dy kredit, njëni për e tyre një fillon me një gusht, kurse tjertë, dhe me thanë anuitetet tjera, janë për vitit të arshë. Komune Ulqini duhet përmendar në vit 2 milion euro për këto dy kredit. Dhe me thanë, Këto 2 milion euro flasim jashtë penaltisë e cila mund të ndohë? Jashtë penaltisë. Të janë me kontratët të nëshkrumuna për anuitetet për periudhën që zjatë kredia. Dhe më thamë, për vitit tashëm duhet me parapa 2 milion euro në bugjetë të komunës Ulqinit vetëm për këthimin e ty në kredive. Këthejmë kredi, por puna e pa filluar. Kjo është e. Në fakt, ne dhe gjatë ditës e sot me tentuam që të marim edhe deklarata qoftën nga kryetari komisionit Vasor Radović, por edhe antari i komisionit Mustaf Gorana, si edhe nga sekretari për buxhet dhe financa, por që të gjithë nuk ishin kompetenca apo nuk ishin leje që të deklarohen, sepse si pas tyre është ende në fazën e përpunimit dhe nuk mund të japin deklarat për media. Por ju e përmendet edhe bugjetin. Unë do të silën pak të kë shkresa e Ministrit të Financave, e cila do të lezoj në gjonë më lezeza ashtu si që është, e cila thot, ima ju që u vidu da rokë za raspolo zhivos kredit një sredstava prema ugovoru o zajmu, potpisani 20. decembra 2013. godine ističe 31. decembra 2020. godine, kao i činjenicu da se realizacija projektnih aktivnosti u opštini Ulcin odvija usporeno, sasvim je izvjesno da će navedena naknada od strane KFV banke biti naplaćena. Ukoliko opština nije spremna da planira navedeni iznos u svom budžetu za 2020. do to će duhet bëhet një rebalansi budžetit nëse gjendemi në fund të qërshorit dhe e tërë procedura duhet të kryojt së paku deri me 31 korrik, atëherë çfar mund të presim? A ka gjasa, ju jeni edhe antari komisionit për buxhet dhe financa pranë kuvendit komunal, a ka ndonjë njoftim që mund të ndodhë rebalansi budžetit? Unë e di se duhet me bërë çmos që këto mjete mu shfrytëzum, edhe me fu sa ma parë realizimi tyne, edhe në Ministri për Financa të mund që të kenë mirë kuptime, për se cilin gjase, kur shkohet edhe kur i spjegohen arsyt për çka, diçka vënohet, sigurisht se atjeren do të kenë mirë kuptim, edhe në lidhje me te, por janë edhe kufizime tjera bugjetore, se bugjeti ka bas ligjin për finansimin e pushtetit lokal, i cili ka bas sa mundet me pas mjetët kreditoret para pamun e mrena vitit. Dhe më thanë, të janë përqinje të
caktumë nëse sa mund të për pas. Tanë vare se sa mjetë mundën e për mu shvëzun këtë kohë. Të shvejt pytje, pëse të përëshifin 2.6 milion euro në që ose atë nuk do të fillon hiqë për me u realizu. Ato është problemi kërësor. Edhe atjera në përëshqit e dikush tjetër, me komunët tjera presin që të tërhekin të mjetët. Atjera në jepet mundësia, dhe më thanë Bankë e Gjermani, që të vendosë këto nuk janë të aftë për me tërhek mjetët, të cilët e kena dediku, atjera në ka drejti kushtetë për me kërkuat të mjetët, se do mos qeveria ma lezi me tërhek mjetët të cilët nuk janë realizu. Këtu fillojnë atjera në problemet, prishët, këputet e tjera, si në gjiri që ka qeni para pamu që të filloj zhvillimi komunit Sulqinit. Kjo është infrastrukturë primare, këto janë investimet ma strategjike që ka duhet e pasi komun. Nuk mundet me shku ma dikush me tentu për me zhvillu një turizm dhe me thanë të lartë, me kanalizim të hapër si që jenë në, sidomos në kohën e fundit, kur janë duke u bakë gjithë të investime posa që ishtë në fushën e Ulqinit. Të gjitha ato direkt shkojnë në Porta Milen. Me janë një parësysë të shkëtë të thotë kjo. E kje deri tash është dashtë dhe me thanë deri fund vitit të kryhet edhe të fillojnë përgatitjet faktikisht për fazën e dytë për kanalizim edhe për ujësjas. Dhe thotë rrezikohet edhe çështja që mund t'i merret i tërë ky projekt i gatshëm mund t'i merret komunës së Ulqinit dhe të zhvendoset atje ku mund të ketë investitor më apo të interesuar, palë të interesuar. Po normalisht mjetet financiare mund të tërheqen se mjetet janë para pamuna, dhe më thanë për këto lloj investimesh nuk keni arritur deri në këtë kohë, atëherë ato do t'i kërkojmë mbrapa. Cilat janë pasojat të cilat mund t'i pres komuna e Ulqinit nga i tërë ky në fakt mos realizimi deri tashëm, apo në qovë së ndodhë edhe ajo më keqja, edhe penaltia, por edhe tërheqja e projektit? Kjo është në rënd të parë, është hupja besimit, dhe më thanë në organe pushtetit lokal, edhe do të thotë një stagnimi vazhdueshëm, edhe të gjitha ato që ka kena para pa si një plan hapsinore dhe një plan strategjik komunës Ulqinit, ato do të mbesin se investimet nuk do të shkojnë. Thanë edhe hupet edhe drejte, hupet seriositeti, këto janë punë shumë serioze, hupet seriositetit të partner të dërkomtar. Si mund e dikush të shkoj pra të kërkoj një përkrakje të re, dhe me thanë për investime në që ose mjetet janë, ju nuk mundeni ose nuk dini që ti shpenzoni. Se për fazën e parë kanë qenë para pa mune dhe mjetët tjera, për IPA fondeve, në më thanë grante, por duhet të është obligima për para që me tërgu kapacitete njërzore, në më thanë mrena komunës, që mundën për më uthejsh edhe për më i ba këto investime. Këta janë investime kapitale, këta janë investime në jetë të full për dekade që duhet për me dalë për probleme të kanalizimit e funizimit me ujtë të pishëm. Tu është shëndeti i banorëve tonë, a shëndeti i turisteve të cilët vinë kena. Këtu e kena që është në vitet 80-ta, a tërë operatorët e huj si tuj, si në Kermani, ato kënë pytë ku shken kanalizimi i komunës Ulqinit. Atëherë ka qenë të përgaditën dhe me thanë kolektorit, që enda sot ato funksionojnë, se neve në është dash kohë shumë e madhe, që të bindim Gjermanët që fabriken për përpunimin e ujrave të rëzeza të lanë në fazën tjetër. E jo tash, vetën që dhe banë këtë grumbullimin kryesor për te. Si mundet tash të dikush të shkoj edhe të shpjegoj atyre se në qëfar faze ku jena na me gjithë mjetët e sigurumëna, projekte të përfundumëna, kontratet të nëshkrumëna, avanset e pagumëna, edhe nuk fillen investimi për muba. Pasojat janë shumë të mdhaja, por sigurisht se të hupet ma shumë të në seriositetin këto në lidhe me këto investime. Posër që ishku janë mjetët kreditore, këto duhet të këthejnë. Si pas gjitha atyre që i thatë, të gjitha asociojnë si kundë do thotë si dishka që i drejtohen i komunës Ulqinit. Por në fakt, masë që jeni edhe pjestari koalicionit apo i pushtetit, si në nivel qëndror, si në nivel lokal, të flasim për këtë lokal të një, atëherë qëtërët të qështja dhe pëtja pëse jeni pjesë koalicionit apo pëse jeni pjesë pushtetit, dhe risa jeni ka që të pak naqër? Normalisht, kjo është pëtje me vend. Na jena subjekt politik edhe unë mendoj demokratik. Ne mendojmë që të respektojmë regullat dhe të respektojmë sistemin, edhe të shikojmë mundësin që mrenda sistemit të ndryshojmë edhe të ndrojmë diqka.
na jena subjekt politik pro-europian. Na nuk jena që përmedal në proteste, por jena që të bëjmë propozime, edhe ato propozime në mënyrë demokratike që të vendosim për to. Por na kena diçka tjetër, na duhet që të respektojmë edhe votën e popullit. Kështu ka qenë vendimi, populli ka vendos, neve na ka dhanë këtë numër të votave, se kur të kishim pas vota ma tepër, atëherë sigurisht unë ose dikush për nesh për i subjektit tonë politik, kishte qenë në shijesor edhe i kishte pas të gjitha këto pytje. Për e tërsy, unë mendoj se mbrenda sistemit është gjithmonë ma mirë që të bëhen propozime, që të shtyhen ato investimet të cilët janë ma dhore edhe të nevojshme për qytetarët, për gjithë banorët e komunit Sulqin. Zotëri Cun, gotër për fund të emisionit, pasi që kemi shtjeluar një temë jashtëzakonisht rëndësishme, e cila ka shumë pytje, por ka shumë pak përgjigje në këto momente, sepse si pas asaj që kemi në disponim, çdo gjë është në ajer akoma, dhe është e paprekshme akoma në masën e mjaftueshme. Do doja nga ju një përmbledhje, përfundimtare dhe të ju drejtoheni qytetarëve. Po, unë mendoj se kjo është masë e qartë. Ne e kena nisë, dhe më thanë, këtë iniciativë që të ftojmë, dhe më thanë, të gjithë subjektët, të gjithë partnerit faktikisht, të gjithë dashamirët e komunit Sulqinit, të cilët kanë marë pjesë në aprovimin e vendimeve për këto dokumente shumë të rëndësishëm, në veçanti për sigurimin e mjeteve financiare, dhe më thanë, në kokra kur janë shumë të vështira edhe kur ka shumë pak burime, që le të angazhohen edhe të kujdesen për këto se atë qëka është duke nodhë, le të vinë, le të nëndihmojnë, të ndihmojnë komunën e Ulqinit që me i të i kalu këto që mos të vim në pozitë që për sëri që të bim të bëna, dhe më thanë, të bim në blokatë. Komunë e Ulqinit e dim që mos i përsisim, ka potencialit madë mdhaje zhvillimore në të gjitha komunët në Bregdetë të Malit të Zi. Në gjithë monë këna thanë se tentojmë për një turizm të lartë, por turizmi lartë kërkone edhe këto shërbime të cilët janë jetësore, pa ato shërbime nuk mundën asë që të mendojmë që të jathrohen në Turqisë, apo Greqisë, ose Kroacisë. Në thanë, këto janë obligime, këto janë infrastrukturë që se thotë primare, këto janë diçka e domosdoshme që të bëhet. Kjo është një opinion i imi dhe besoj se me këto prononcime që i kena ba dhe me konferencë për medi që do të nxisim të gjithë që të marrin hapa sa ma parë që këto investime me të vërtet dhe me thanë që të jetësohen. Unë dhe subjekti Forca Re Demokratike është në disponim të plot me kapacitetet sa kena që të ndihmojnë që kë investim të filloj e të realizohet për të mirën të gjithë qytetarëve. Unë ju falenderoj me këto fjalë shpresëdhënëse, shpresojmë të ndodhë edhe kjo që të vijoj përfundimisht mirë edhe ky proces dhe të kemi për hir, nëse jo për gjë tjetër, për hir të shëndetit dhe për hir të gjithë qytetarëve të cilët dhe pastrimit të tërë ambientit i cili është jashtëzakonisht i ndotur nga kjo çështje. Unë ju falenderoj për prezencën tuaj për të gjitha këto elaborimet të cilët i keni bërë lidhur me rastin KFV, sepse tani një herë pat me rastin KNJ, tash po vazhdojmë me këto KFV dhe shpresojmë të zgjidhen e mos të fitojmë edhe këtu penalti, sepse vërtet po bëhen shumë të tepërta. Ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit edhe juve për ftesën. Shpresojmë të shkoj puna më mbarë. Shikues të nderuar, atëherë me këtë e mbyllim emisionin e sontëm Fokus, tema e të cilit ishte pra çështja KFV, ujësjellësi dhe kanalizimi në komunën e Ulqinit, i cili po përbëhet si një problem që shpresojmë të zgjidhet së shpejti. Atëherë, natën e mirë dhe miru pafshim në emisionet tonë të radhës.